Në stinën e dimrit, kur temperaturat janë më të ulta, kujdesi ndaj lëkurës është më i lartë. Lëkura ndryshe nga pjesët e tjera të organizmit është më i ndjeshme ndaj të ftohtit, pasi ka kontaktin e parë me temperaturat e ulta. Tharja e lëkurës, skuqja dhe acarimi janë problemet e dukshme që ne shohim në lëkurë. Duke qenë se i ftohti në këtë stinë është i pashmangshëm, atëherë ajo që na mbetet është vetëm të kujdesemi dhe të marrim masat e duhura për të përballuar me sukses këtë stinë. Dermatologe është Amar Dacenko këtu në studio me mua, sepse ishim duke diskutuar pikërisht edhe për atë që do të flasim tani, për stinën, është stina e vjeshtës, e cila na prezanton dhe na njeh si thua me mënyrën se si ka ardhur lëkura jon pas verës, pas intensitetit të diellit që gjithmonë e ka prekur. Dhe është kjo koha tetor mars apo jo? Është një sezon i gjatë, në fakt që ne duhet merremi me veten tonë. Amarda. Përshëndetje fillimisht, faleminderit. Unë nuk do ta kufizoja për kujdesin për lëkurën vetëm në këtë muaj, në këtë harg të ngushtë mujor të vitit, por çdo ditë e vitit duhet të shërbej si një kohë, si një hapësirë që ne duhet të tregojmë kujdes ndaj lëkurës. Por është e vërtet, ashtu si që e më shruat pak më parë, që periudha e verës, për vetë faktorët atmosferik, temperaturat e larta, deti, pishinat që frekuentohen, do të cilin ndryshime. Kryesisht, ajo që përgjithsisht femrat i shqetëson më tepër, janë ato që lidhen me pigmentimet dhe lodhjen e lëkurës. Por me gjithatë, unë nuk do të akufizoja vetëm tek kjo problematik. A është kjo periudha tani që më së shumti trajtimi peeling është ai që rekomandohet dhe që është më shumë i përdorshëm? Trajtimet janë disa. Do duhet të kuptojmë dhe të ndajmë. Duhet të fillojmë nga këtu? Jo detyrimisht, sepse pacienti mund të vijë me hiperpigmentime, pacienti mund të vijë pra me njolla të ndryshme në fytyrë, por pacienti mund të vijë edhe me acarime të situatave apo të problematikave të lëkurës që ai mund t'i ketë edhe në përditshmërinë e tij, por që janë agravuar gjatë periudhës së verës. Pra fillimisht do duhet të ndajmë të kategorizojmë pacientët. Patjetër, peeling është një nga procedurat estetike dermatologjike le të themi preferenciale dhe për pacientin, sepse rezultati është i lezueshëm shumë shpejt në kohë. Pra, pastrimi, zbardhja e fytyrës lezohet shumë mirë nga pacienti, por patjetër edhe nga mjeku. Megjithatë, ekzistojnë edhe metoda të tjera, trajtime të tjera dermatologjike që pacienti mund të bëjë. Atëherë, duke filluar që nga biorevitalizimi i lëkurës, pra dhënia e boosterave me vitamina, me acid hialuronik, kolagjen, pra një koktejl, le ta quajmë, fuqizues, rigjeneruës i me injektim. Pra me injeksione. Pastaj, beso njerëzit sot njohin edhe metodat të tjera, duke filluar, por që bëhen po me injektime të tipit të microneedling, pra mikrogjilpërat, radiofrekuenca, përdorimi i aparaturave laser, të cilat janë aparatura mjekësore, dhe këtu e më shohim mjekësore, sepse duhet përdorë vetëm nga mjek, dhe jo nga tjerë. Dhe duhet të ndalësha pak tek lazeri, në fakt, tek lazeri, tek modeli CO2, si quhet? Lazeri CO2. Se unë edhe nuk jam shumë e dhënë pas... Shiko, pas trajtimeve të një pasnjëshme. Unë besoj... Dhe nuk i njot gjitha termat. Unë besoj që për pacientin është e nevojshme që të informohet lidhur me procedurën, që do të kryej. Dhe nuk ka shumë rëndësi emërtimi i procedurës që do të kryej, pra dhe ai të fiksoj atë emërtim, sepse në fund të vizitës, pacienti duhet të dalë me një formular që e ka miratuar, që e ka aprovuar. Pra ai do të hedhë firmën, pasi mjeku ka diskutuar me të, i ka shpjeguar problematikën, i ka shpjeguar të gjitha mundësit, modalitetet terapeutike që do të kryej, dhe në fund fare, pasi është bërë përzjedhja e terapisë apo e modalitetit e terapisë që do të kryej, e procedurës, fund fare pacienti bie dakord, i shpjegohet edhe kjo procedurë dhe kryhet. Pra, nuk ka rëndësi nëse ne pacienti duhet të kujtojë nëse është një lazer CO2, është një lazer i fraksionuar, apo është e rëndësishme për të është që në fund të procedurës
ai, përveç se të dal i kënaqur me ato që ka kryer në ambientin spitalor apo klinik mjekësore, dhe të jetë i qartë me procedurën që ka bërë. Dhe nëse do të rokas në derën e një mjeku tjetër, pacienti me atë letrën, atë dokument që ka në dorën e ti, të di dhe t'i thot dhe t'i interpretoj që ka bërë një procedur dhe kërkon një procedur tjetër. A ka pa qëndrueshmëri pra të personave të grave, kryesisht, të cilat janë edhe ato mos e shumti në numër që trajtohen, që nuk janë të qëndrueshme, pra shkojnë nga një, po, nga një klinik në një klinik tjetër? Po, ekzistojnë. Besoj se të kanë ardhur. Ndodhin. Nga trajtime të më përparshme dhe... Jo, do të rregullojnë ose të rikuperojnë një, e themi një defekt ose një gabim që ndoshta është e pritshme. E ka bërë dikush tjetër. Dhe kjo ndodh edhe në tregun tonë shqiptar, po dhe në tregun rajonal apo botëror. Mendoj që çdo profesionist ka një, le të themi, një spektër të caktuar të shërbimeve që ofron, qofshin këto estetike apo klinike. Dhe nga ana tjetër, ka pacient që mund të kenë kërkesa të ndryshme. Pra ka nga ata që mbi kërkojnë, ka nga ata që mbi kërkojnë çdo të thotë. Që kanë pretendime dhe kërkesa që dalin përtej edhe asaj që konsiderohet normale. Dhe në momentin që ndeshet pra në pamjen jo natyrale, exact, thua, pra me një pamje ndoshta edhe të egzageruar, me ato me shkrirje të tepërta, exact, mbushje të egzageruar. Dhe në përfundim del që ky pacient pretendon se mjeku nuk i plotson kushtet. Kërkesat. Pra e ka fajë mjeku. Dhe kjo mund të jetë në këtë rast sipas pacientit. Kërkesat të tepërta. Jo, në këtë rast sipas pacientit, sipas pretendimit të tij. Dhe mund të jetë kjo një arsye që pacienti braktis këtë mjek për të shkuar në një profesionist tjetër. Por, pastaj, pra tjetër, ka dhe arsye të tjera që pacientët mund të lëvizin, mungesa informacionit jo të mjaftushëm, ndonjëherë... Sa seanca na duhet, ose sa kohë na duhet që neve një lëkur ta trajtojmë mirë deri në, le të themi, deri në atë protokollin që lejohet? Kjo është individuale, sepse çdo trajtim duhet konsiderohet individual. Do të thotë për një pacient ka një problematik, për një tjetër diçka të re. Kështu që dhe modaliteti terapeutik që zgjidhet është i ndryshëm. Po patjetër, nëse ne kërkojmë thjesht ushqyerje të lëkurës, mund të aplikohen 3-4 seanca, nëse do bëhen procedura peeling, mund të mjaftohet një seancë apo 2 apo 3. Dhe kjo në varësi dhe të intensitetit apo severitetit të dëmtimit që ne duam të riparojmë. Pra nuk mund të ecim që në fillim e një plan, pavarësisht se bëhet një parashikim, në fund të vizitës kur është identifikuar problemi dhe zgjidhem të gjitha hapat që duhet të ndiqen. Pse ka kaq shumë botoks në ditët e sotme? Botoksi ka ekzistuar. Unë do thaj që nuk është një zhurmë, është një zhurmë e momentit, por ndoshta për kulturën tonë, është Shqipëri. Sepse botoksi është neurotoksin, është një preparat mjekësor, pra botoksi nuk duhet ta konsiderojmë si një toksin thjesht për të zbukuruar veten tonë, por si një preparat që përdoret edhe për probleme dhe për sëmundje. Duke filluar, pra lëmënjan dermatologun, për të regulluar fytyrën, për të bërë atë ngrirjen, frizing të balit, apo për të përmirësuar rrudhat, por botoksi mund të përdoret nga stomatologu, nga mjeku maksilofacial, për pacientët që kanë problematika me artikulacionin temporomandibular, të cilët mund të bëjnë edhe luksacione, pra dalje të nofullës të poshme, që ankojnë për dhimbje, dhe botoksi që injektohet aty duhet bëhet nga një profesionist. Po botoksi mund të bëhet nga neurologu, në dhimbje, si që është dhimbja migrenoze, e cila mund t'i lërë pacientët pa gjumë, apo dhe neuralgjitë të tjera. Pra, zhurma e botoksit që po mbi përdoret në këto periudhë është ndoshta edhe një kamuflim, ose sepse në këtë moment, në vëndin ton, kemi arritur të zbulojmë botoksin, thjesht si një procedur estetike, është për tejksaj. Është më shumë se estetike. Është për tej estetikës. Dhe prandaj nuk duhet të konsiderohet si një preparat që duhet të jetë në dorën e cilit do.
Absolutisht jo. Duhet të jetë në dorën e profesionistit, i cili duhet të jetë mjek, i cili duhet të ketë studiuar anatominë, fiziologjinë e lëkurës. Mund të jetë një kirurg plastik, mund të jetë një stomatolog, mund të jetë patjetër dermatologu, por jo çdo kush. Nuk mund të jetë një estetist. Jo. Një estetist që të përdor jo vetëm botoksin, por edhe të gjitha injektimet. A mund ta bëjë një estetist këtë? Atëherë, për një profesionist të mjekësisë mjaftojnë 6 vite shkollë, mjekësi e përgjithshme, për të vazhduar në 4 vite specializimi, e për të vazhduar më tutje me kurse afatgjata, një vjeçare, dy vjeçare, apo kurse për një periudhë kohore të shkurtër disa ditore, gjatë gjithë jetës profesionale, për të treguar që dija nuk mjafton dhe nuk mbetet aty tek vitet e shkollës. Dhe unë besoj që është një nga profesionet e cila ka vitet akademike më të gjata se kushdo tjetër profesion. Dhe besoj që këtu arrim të bëjmë kuptimin se kush është profesionisti dhe kush jo. Dhe unë të doja dia dhe efektet anësore të botoksit, cilat janë, të cilat injektohen kryesisht. Shpesh, atëherë, botoksi përsa i përket efektit anësor, fillimisht ka të bëjë edhe me... Se e dim këtë pamjen korekte që të je, pra eliminimi i rrudhave dhe ngrirja e muskujve të ballit. Pra derivon nga... Por kush janë efektet anësore? Efektet anësore derivojnë nga mos injektimi në vendin e duhur, apo në sasinë e duhur. Po, ju e thatë shumë mirë, bëhet ngrirja, dhe ndonjëherë kjo ngrirje mund të jetë shumë e shprehur, a e sa pacienti humbet çdo mimik dhe duket si një kukull porcelani, por mund të ndodhë dhe më e rënda që injektohet në muskulin e gabuar dhe pa tjetër do kemi aktivizim të muskulit antagonist, themine, pra kundërshtar, duke fuqizuar atë, dhe një efekt anësor për shumë i shpesht që ndodhë është ptoza, rënja e palpebrës. Pra pacienti mund të përfundoj në harkun e ditëve të para me një sy pothuajse të mbyllur. Kështu që kjo bën një diferencë. Sepse në dorën e kujt do të shkojë? Janë vetëm, pra duhet vetëm dora e artë që ta injektoj. Duhet dora e mjekut, në fakt, i cili do të bëjë një matematik në për llogaritjen e sasisë, në për llogaritjen e uniteve. Po si lëndë nuk është se të krijon ndonjë problem në vendosjen e muskujve? Ajo është një protein. Toksina e botoksit është një protein e cila me kalimin e kohës fillon dhe humbet funksionin. Fillon të denaturohet. Për arsye të ndryshme, pra fillon dhe të eliminohet, temperaturat, aktivitetet sportive, ekspozimi në të nxehtë, të gjithë këto do bëjnë që të ulin potencën, fuqinë e toksinës. Dhe fillon dhe të bjeri dhe efekti. Edhe në rastet e efekteve anësore, kur ka ndodhur, pacientin do një herë i është dashur që të presë deri sa të zhbëhet efekti. Nuk ka një, le të themi, antidot? Për ptozën palpebrale, po, ka një antidot që përdoret edhe nga fusha e okulistikës. Prandaj ka dhe një bashkëpunim ndër disiplinar, dermatolog, okulist, i cili do të përllogarisi edhe sasin e kësaj substance që do t'jepet për të reguluar disi këto efekt anësor. E kuptoj. Mirë, unë falenderoj shumë se kemi ardhur në fund të pjesën dhe minutat kanë rëshqitur në fakt, se kemi ndjerë fare dhe më lajmëroj nga regjia që duhet të mbyllim. Falenderoj shumë që ishe në studio me mua. Kënaqësi për mua. Miqtë dashur, kjo ishte pazitja për sot, bashkë do të shihemi sërish nesër në të njëjtën orë në transmetim të drejtë për drejtë me mua Gerta Gexharin nga Radio Televizioni Publik Shqiptar. Mirupafshim deri atëherë, do të shihemi nesër në orën 5:05.